Përshëndetje, po ndiqni edicionin e lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Vendet e Ballkanit, mes të cilave dhe Shqipëria konsiderohen si vende tranzit për trafikimin e heroinës me origjinë nga Afganistani, një ndër prodhuesit më të mëdhenj të kësaj lëndë narkotike. Në një konferencë për shtyp në Tiranë, drejtori i Shërbimit Federal të Kontrollit të Trafikut të Narkotikëve të Rusisë, Viktor Ivanov, u shpreh se Rusia është e gatshme të bashkëpunojë në mënyrë aktive me vendet e Ballkanit kundër trafikut të heroinës. Ai nënvizoi se Rusia I konsideron të forta organet e policisë së Shqipërisë. Ivanov informoi gazetarët shqiptar se I ka dorëzuar ministrit të Brendshëm Bujar Nishani të dhënat për rreth 400 kartele të drogës që furnizojnë me heroin nga Afganistani, si Europën ashtu dhe Rusinë. Numri I karteleve të drogës është në rritje, tha ai, duke pasur parasysh se 3 vjet më parë funksiononin 150 të tilla. Ndërtuesit e vlerësojnë pozitivisht nismën e Bashkisë së Tiranës për krijimin e një one stop shop për marrjen e lejeve të ndërtimit në kryeqytet. Në drejtori I shoqatës së ndërtuesve Ilir Bovia shprehet se në Tiranë lejet e ndërtimit kanë qenë shumë problematike, për shkak se në 3 vitet e fundit nga përplasjet mes pushtetit qendror dhe atij vendor lejet e ndërtimit janë bllokuar pothuajse plotësisht. Me zbatimin e formulës one stop shop, procedurat për marrjen e një leje ndërtimi në kryeqytet do të kthehen plotësisht në digjitale. Me zbatimin e kësaj formule pritet të evitohen burokracitë për dhënien e lejeve të ndërtimit. Nga muaj maj I këtij viti, kur dhe hyri në fuqi ligji për amnistinë fiskale, kanë përfituar të paktën 1190 biznese me borxhe ndaj doganës. Drejtuesit e administratës doganore bën të ditur se nga ky ligj përfitojnë gjithsej 2937 subjekte, ndaj u kanë bërë thirrje atyre bizneseve që ende nuk kanë paraqitur dokumentat që të procedojnë në ditët në vazhdim, pasi ligji është në fuqi deri në fund të këtij viti. Ligji për legalizimin e kapitaleve dhe faljen e një pjese të borxhit doganor dhe tatimor hyri në fuqi në 8 maj të këtij viti, me synim luftën kundër evazionit fiskal. Drejtoria e emergjencave civile e konsideron në kontroll situatën e shkaktuar nga zjarret në zona të ndryshme të vendit, ndërsa vazhdojnë kontrollet nga ajri për të evidentuar vatra të mundshme në këto ditë me temperatura të larta. Në një konferencë për shtyp, drejtori I emergjencave civile Alfred Olli tha se situata e zjarreve këtë verë ka qenë më e rëndë se viti I kaluar, fal bashkërendimit dhe koordinimit në terren të shërbimit të zjarfikseve, forcave të armatosura, policisë së shtetit, ka pasur vetëm dëme materiale, tha Olli. Ai vlersoi dhe bashkëpunimin me shërbimet homologe të vendeve fqinje, fal të cilit janë ndërmarrë operacione nga ajri për shuarjen e zjarreve me rrezik të lartë.